Bismillahirrahmanirrahim, wa bihi nasta'in. Vllazër të nderuar, fillimisht ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. E lutë Allahun e madhnuar që juve dhe gjithë dashamirëve të juaj dhe familjarëve të juaj t'ju ruan Allahu për çdo të keqe të mundshme, edhe t'ju begatoj Allahu Dhul Xhelal për ardhin e juaj dhe për qëndrimin e juaj dhe vëmend për cilën tuaj dhe kujdesin gjatë vëmendjes për ta kryer këtë obligim në mënyrën më të mirë të mundshme. Nuk ka falënderim dhe nuk ka dashuri e respekt se sa njeriu t'i përgjigjet urdhnave të Zotit atij ku shumë fal. Bashkëpunimi jon krijon forcë, krijon fuqi. Ky bashkëpunim ka qenë dhe do të mbetet i sinqert dhe shumë serioz, vetëm për hir të Allahut. Punë që bëhen për Zotin, ato nuk mbesin pa bereqet. Punë cilat bëhen për hatër të Zotit, ato janë të vazhdueshme edhe janë me plot kimet, janë me plot vlerë. E inshallah Zoti Dhul Xhelal na bën argat të veprave të mira. Allahu na mundsoft me arrit kënaqësinë e tij dhe kjo mundet me ndodh vetëm me ndihmën e tij. Sa herë që vije dita e xumë, për neve muslimanëve ngjall një dashuri dhe një respekt veçantë. E sidomos kur ne organizohemi së bashku dhe kryemi këtë obligim, e sidomos kur ky obligim kryhet në kushte të jetë komode, sikurse na që e kemi xhamin ton, e kjo është produkt i ndjersës t'juaj, kjo është produkt dhe është rezultat i sakrificës t'juaj, i këtij njerëzve dhe dashamirëve, qofshin drejt për drejt që gravitojnë në xhamin ton, apo qofshin në mënyrë indirekte, që ndoshta takimi jonë me ta nuk është realizuar siç është mërgata jonë shqiptare, mirë po, ana shpirtërore edhe ana emocionale të na kryjnë punë, ka herë edhe ma shumë se sa mu taku edhe me nejt që tëtë populli ose këta të rritë në gjuhën e kompjuterit live, me nejt drejt për drejt, sepse ana shpirtërore dhe ana zemrës e largësit tona nuk mohëtën me kilometra. Largësit tona mohëtën me zemra. Ka njeri që e ka largë, mirë po në zemër e ka ofër. Pavarësisht, ka mundësi me konë xhami, mundet me konë shkollë, mundet me konë mik, mundet me konë dost, me pas vëlla, që ka po baba dhe nona mirë po, e ka një shat që e ka një jaran për hir të Zotit, nashta me 10-100.000 kilometra, për të zemra ka më të afërt se sa ato që ka po baba dhe nona. Ose dhe kundërta. Pavarësisht, ka është dikush që nuk është vetëm lidhja e gjakut. Për kësaj lidhjes gjakut, i shtot edhe lidhja e shpirtit, i shtot edhe lidhja e imanit, lidhja e besimit. E kanë pyet Imam Ahmedin, kanë thonë, o imam, në xhami po folum tonë, ai dietari i madh, ati si del fola kur, janë disa njerëzve, nashta vuarë si xhinet ku është, so, mia vite janë bo. Amo fjalëve tyne nuk ju del buja kur. Ti kur fërç për ta, thuti jetu full për në njeri që o gjallë, a ju dek baba para 1000 vjetë. E kanë vetë, ka thonë, ti po falesh me neve në xhami, a na dënë ma shumë të neve. Ka thonë, aj djetar, çfarë fjale ka thonë? Ka thonë, ka njeri që se kom po, thot që 20 vjetë. Thot, a ma shumë thot ka muhabet ma ata, se ju ka drejtu ati, se me ty që takona çdo ditë në xhami. Ose se me një i cili e ki të shpia, po s'ki muhabet. Vëlla e ki, hajde edhe më të afër djale e ki, nuk ki muhabet. Po ki me një muhabet flen zamra, me një të cilin nashta ki shumë largë, por lidhja e shpirtit është shumë e afër. A e dini pse? A e dini vëllezër që ka njeri i cili kur nuk është taku me atë person,
me automatizëm, si ta she, krijohen lidhjet, muhabetet, afërsitë, dashuritë, respektet, ta e përshtypjen si thuti që 100 vjetë shuk jena. A realisht kur me të sezatet. Këto e ka spjegu Islami. Munuan psikologët edhe këta që mirën me psiqik, edhe anën shpirtënore, me zbulu, pse të ndodhë kjo? Mirë për nuk punën me a qëllu. A pejgamberi ynë a.s. e ka spjegu, ka thonë pse ka thonë shpirtat tënë janë taku në ezel. Ezel është bota e cila është e krijume për t'i prezentu shpirtat e njerëzve. Kur Zoti i ka vënun si përfaqe shpirtat e njerëzve janë mëc. Nëse arreni këto, janë bashkahunik, janë mëshatar. A trupat tënë kanë mundësi dikush më konë plake, dikush më konë i ri, a shpirti o mëc. Për që ata, neve në mësën imani, shart i imanit është, që Allahu e ka caktu e gjelin e insanit. E mi pos e gjelat të mëc, nuk o mirë. A shpirtat i kena mëc. Këto jam kish paston edhe boba e Adem Jasharit bive të vetë. Nëse bitë e mi i kena gjelat të mëc, na kena me dek tonë. Kena mu vro për qëtë ven, edhe nuk kena me dol për këtuit. Edhe qashtu kanë ndodhë. Pse gjelat i kanë posë. A, 2 persona të nuk i kanë posë e gjelat të mëc. 2 kanë pështu, pse si kanë posë e gjelat me këta tjertë. Do me thonë, trupin unë e mujmi posë 40 vjetë, kjo haxhia mund të posë gati 90 vjetë, po shpirtat të janë në mëc. Se shpirtat janë kriju për një ditë të Allahu Gjelle Gjelalu. A, pastaj qaj shpirt, vjen trupin e insonit kur thëtë Zoti. Edhe rën trupin tënë sa të thëtë Zoti. A mundum na trupin tënë me mojt i gjallë pa shpirt? Vallohen me pos mundësi, bën e men. Ka një farë pasuniku i 2 jesë, ato për shkruun, vjetë, kanë dru jetë, një farë Rockefeller, zi që këshem në nej. Haj me detë sa pasunik, s'po di ke pasunineve që ako. Shumë pasunit modhe. 8 herë zemrën e kanë ru. 99 vjetë ka jetu. 8 herë e kanë ru zemrën. 1 herë zemrën që ka folë Zoti, edhe 8 herë zemrën artificial. Herë me kësi, merë ati që do me dekë, zemra e shnush, sepse zemra vlazni është një copë mishi, që ka thonë pejgamberi a.s. e cila pompon gjaka, e detyrë tjetër nuk ka, për ati daki ku i ka thonë shpirti, kjo nuk nolit kur, veç jep gjak, qarkullën gjak, merë, qënë, merë, kejtë skajet e trupit në gishtat komës, në mojet kres e qënë, qatë punë e kona, aja, deri nolit, me miliona hera e leviz gjatë jetës tonë, miliarda herë leviz. Kur e ka nis, kur i ka thonë Zoti me punu. Edhe ka me bitis kur i thotë Zoti me nalë. Ky thotë 9 herë, do më 8 herë, ja ka ndru zemrën, edhe ata, subhanallah, kishin pas menu, që tu ja ndru zemrën, mund me ashtu ymrin. S'munët me ashtu ymrin të dashurit e mi. Se ymri është ndërën e Zotit. E për këtë arsye na muslimant, e kena bindjet, pashoqe, para mëdhnis Allahut ati kof shumë falë, se Allahu Gjelle Gjelaluhu ati kof shumë falë, kur e ka caktu, a edhe ka me ndodhë. Nuk mundet sa rëzicet. Njerëzit e kanë provu vetën, kanë kalu rëzicet ndryshme. Ka njeri që i bavaki dhe plumi ka përcy nëm përtej trupit, prej këtujit nëm përtej ka dalë. Në luft e kena pos një shak, i ka përcy plumi shkot, prej midis gjoksit, nëm përtej gjallësët është, i ka 7-8 fëmi i ka. Allah i madhur gjelal. Ka njeri që vqë ka prek, deken e ka pos, edhe ka ndru jetë. është vëra, i lumjaj. Ata që në vëra të e mbrojt, vijen e frontit e vatanin për hatër të Zotit, na kena me morë lakmin ditë kiametit. Ditë kiametit kena me morë lakmi. Ate të regohet në historinë tënë, se na kena historinë e bëshme vlazën. Historia më e bëshme është e na.
Çfarë lloj historie kena? Edhe historinë tonë kombëtare, edhe historinë tonë fetare. Shumë e kena të pasurume. Po përgatitet me martu djalin. Edhe të kalumen ka ndodh luftrat aty për aty. Edhe djalin, cilin ka pas me martu për nesër, ja prënën të vrom shahid. Ja nesër me kajt, rëp e familje, antar të familje, se gra, fëmi. Po baba besnik ndaj urdhave të Allahut. Por baba i mbështetën në rrugën e Allahut. E diti që tha, nuk kishin mujt tha shkijet më ma vro, tha mu djalin. Ja, se kishin mujt më ma vro, tha djalin. Tha, po mos me pos, tha e gjelin djali jam. E ka vro, tha se ka pos e gjelin. Edhe tha, nuk ka kusht, tha, që ka me vajtu këtu. Se tha, na shqiptarët nuk vajtujmë. Na muslimanët nuk vajtojmë, as nuk i shkujmë teshat, as nuk e grithëm vetën, as nuk i nukëm flekt, as nuk kukatëm, as për Zotin tënë kesh nuk flasëm. Por na i kemi besu, besën Zotit ja kemi dhuru, edhe për hatër të Zotit, edhe besën Zotit, se këtu e në dy sene, edhe me i besu Zotit, edhe me i nëzonë besë urdhave të Zotit. Na i kena besu tonë Zotit, por një pjesë e jonja nuk i ka nëzonë besë Zotit. Kjo ka dalim. Tha, unë e tha u bona goti, tha me që djallin në gjerdek. Po Zoti tha pas ka shkru, tha që djalli e mu martu, tha me hyrijat e gjennetit. Unë e pregadita, tha me që djallin në gjerdek, por Zoti pas ka caktu, që djalli e tha mu martu, tha me hyrijat e gjennet. Edhe tha, kure vetën erdhen me po, apo mërzitësh, tha ju, për zemrë e tini, qështë nuk mërzitët baba për djallë, e nona për djallë, e për vajzë, për mërzitët, shumë normale më mërzit. Mirë po kure vetën, i dha zemrë, qëre imoni qështë të mësën, kështë që besimi qështë të mësën, në emrin e Allahut, qëka tha? Tha, unë e tha, e kam një vlerë të Allahu në krah djallit tem. Pse? Tha, unë e jam, tha, babë i shahidit. Për së da vllazni, prindrit e shahidave, e fëmijët e shahidave, kanë vlerë të Allahu. E du të me pos vlerë edhe të na. Du të me pos vlerë, sepse një popull, sa ma shumë që i në rënë dëshmur të ti, aq ma shumë e arrin kënaqësinë e Allahut. Sepse as një njeri prej gjennetit, Allah i shola na mundësot tonë, na më konë prej gjennetit, ja Rabbi, nuk ka me lakmu mu këthy në këtë dynja, përvec se shahidi. Pse? Ka me lakmu mu këthy, jo për diçka tjetër, po ka me lakmu për me ardhë, edhe prap e njëti skenar mi u përserit, me dhonë shpirtin për hirtë Allahut ati kofë shumë falë. Për hirtë Zotit. Andaj vllazën, nuk mund është, edhe tash këtë tjetra, nuk mund është ti me dhonë shpirtin për hirtë Allahut, nëse nuk e ki zemrën e poqë, nëse nuk e ki shpirtin e pastër, nëse nuk i kryen detyrat për Allahun edhe në razim me Allahun. Vllazën, njerëzit kohëve të fundit me të madhe ju ka ikë rahmeti pe zemrave. Na shqiptarë që 100 vjetë kur s'kena pos materializëm ma shumë, e të mira me bollek, mirë po neve këto të mira nuk duhet me na qupesh, por këto të mira neve duhet me na eshtu imanin, edhe këto të mira neve duhet me na afrua për xhamatit, edhe këto të mira neve duhet me na bo bashk, sepse po që se nuk na i bojnë bashk, Allahu na i merë. Që do me thonë, Zoti thot, ju po bashkueshit veç kur ka këtë një krizë. Ani ju pëdëshit krizën, pra. Qështu i bjen? Ju pëdëshit njëri tjetrit veç kur e pas këtë urlin për mi. Atër jau që i urlin më rënë e juve? Jau, ka laj për Zotin. Po nuk ka zërë për Zotin, o vllazni. Jau që i urlin e juve. Ju nuk po pas këtë qef mi pos pun të mirë. Ja u marë mërë pasunin, ju lo apet fukare e në pon nga mushetit. Ja u marë kjerët, e ja u marë shpijat e mira, e ja u marë
krejt këtë mëllë që e kom dhuru, po e Zotit është. Ma se ju s'po pas ki qef, mi po mirë, unë ja u marë, ju këtheja pe që kini qef ju. Veç vlazni dine, gjdo gabim që na së të bojna, le që na kena me pagu, po kanë me pagu edhe ata që vinë pas neve, fëmijët e tonë. E ta është do na me qitë në shesh. A jena na ma të shkollum, a prindrit dhe pleqët e tonë. Ja vëlla jena na. Mirë po, a jena ma të meqëm na, a pleqët e pleqëve tonë. Ja vëlla ata janë. Pse? Ata pa shkoll nuk kanë pranu me hi në haram që mos me pagu na. Une nuk e kom njoftë babgjyshin tem, pëse se ka shlu zote. Une fëmi vogël jëm kon, a I ka ndru jetë 63 vjetë. Mirë po, ata, pleqët e tunë, nuk kanë pranu për me përly lozën e vetë, për me përly familjen e vetë, vetëm e vetëm që ka bahatën e tyne, na mos me pagu. A kuptut? Subhanallah. Që shfar mendjen dritën, se ata kanë besu në gjenetin e Zotit. Ata kanë thonë dojna muzatetin në gjenet. Pse në gjenet? Se në gjenet s'ka me dhe kur. Pse në gjenet? Se në gjenet s'ka mu smu kur. Pse në gjenet? Se në gjenet, o vlazni, nuk ka mu do kur. E kanë thonë, ma mirë këtu pak t'hjekum, atë në sigurohet gjeneti Allahut. Sepse kur në sigurohet gjeneti Allahut, knatësit e Allahut kur nuk kanë me shtëru. Edhe derin kiamet, ato knatësi kanë me konë prezent me ne. Ma dje kanë thonë djetarët, sa herë që njerëzës gjdo kohë që kalën në gjennet, ka më konë më mirë se tjetra. Edhe halo shtoja kësoj, kanë thonë djetarët dhe me hadith të vërtet, kur të hynë gjennet litë në gjennet, që atër njerëzve ju kujtohen që i këtë dynjo e ka pos një shak, e ka pos një mik, e ka pos një gjemat, e ka pos një vëllo, e ka pos runa zët një hoq. Pe lyp nuk është. Pe lyp vëllohun, pe lyp mikun, pe lyp vëllohun, pe lyp mëtra vëllohun, pe lyp vëllohun mëtrën, pe lyp burri grun, gruja burrin. Atër kanë me I thonë se gjenetlit kanë me pos drejt, mua në ku të Allahu, edhe me ndërmjetësu të Allahu. O Allah, në këtë dynjo e kom pos unë e një dashamir. O Allah, unë e kom pos këtë dynjo, e kom pos një vëllo, e kom pos një shak, e kom pos një dëst, e kom pos një gjemat që më falë me ta. O Allah, nuk jom të e po unë e ta. Allahu kom I thonë, vëllaj, ato që pe lyp ti, a I ka met në gjehnem. Ka met në gjehnem. Atëherë, a ka mundësi Zoti jonë me na I plëtsu dëshiren tonë, atë vëlla, atë dashamir, me na nëzirë pe gjehnemit, e me na silë në gjennet. E për këtë arsye, lazni, është një djetari cili kër e ka kalzu këtë hadith, së fund e ka shkru. Ka thonë, o ti që I cili pe lexon, këtu reshta që unë I shkruva, a I ka shkru këtu reshta para 800 vjetë. Ka thonë, nëse ti hin gjennet para meje, qërtash, a I për shkruun, a nësët për lexojmë, e thosh Zoti aja derin kiamet me metë. Ka thonë, nëse ti hin gjennet para meje, posh dinë dhe iman, posh Allahun dhe dhul gjelal, lutë Allahun dhe thuj qështo, I ka qitë 2 pika. Që kë njeri cile ka shu qëtë hadith, u bo se beb që unë e ku mësu këtë hadith. O Allah, bashkëna me të në gjennet. Pse ka thonë? Se ka mundësi, ka thonë, ti cili jetu I ledzu, me hynë gjennet para meje që unë e ty ta ku më shkru. Subhanallah. Aqë në të ti ki kanë këshyrë senet. E vlaznina, nuk po dojna këtë me jekë dërë për rahmetit Zotit, hajruna Zot. Mi po edhe krejt, gjithditën këkër shpinës. Kur po u munu edhe fund me thonë, hajë se Zoti me gjennet, ka me na pagu, qësoj nuk I thuhet drejt.
Na jetojna mes optimizmit edhe vetë kritikës. Duhet ka pak vetit me kritiku. Gjithë, valloj kur t'hin vetë janë hoj. Edhe thu, si une nuk ka. Si une i kam punë të mirë. E une po bëj shumë. Qatë da ke kur të mushet menja dhe tje për dërë për emrin vetër. Unë, dije që si ke punë të mirë me Allahun. Allahun nuk dënë ti me thonë une. Allahu kome ai thët për ty. E ai thët për ty, nëse Allahu Dhul Gjelal ta shpejton këtë dynja, atër ja u qëtë nërmen popullit, e popullit nuk kanë qare pa menu edhe pa të njoft ty. Se Allah është i madhë, Gjelle Gjelaluhu, a i ka mundësi. Prandaj i lutemi dhe i përgjerohemi madhënisë e ti, për cilin kemi nevoj vlazën, ti lutem dhe ti përgjerohemi vetëm madhënisë e ti. Vlazni, Zotë ju shpërblet për ardhjën e juj, edhe na i na munu sot e keni e peshene është gjamia në zetë, kjo është rezultati juj. I gjdo burri edhe gjdo besimtari, që oftë burra, a i besimtara po gru, se ka që edhe gratë kanë dhonë, shumë pasha Zotin, ka që kanë dhonë dhe bijat e shqiptaris, ka dhe që kanë dhonë bit e shqiptaris, ka që kanë dhonë vendërt, edhe kanë dhonë mërgjimtar tanë, Allahu i Dhul Gjelali paguft, a pesheni sa në zetë, jashtë oftoft, këtu është në zetë, kemi punu gjatë verës, Zotë ja u shpërbleft. Allahu ja u paguft, edhe gjamat levesi kemi vendos, edhe këtu jenë bon, me mundin dhe ndjerësin e juj. Jena munun, apo e këshyrëm këtë vend, si me pas shpitun, vallahi stafi teknik derin, dytë nas të e fshije, të e nëreqe, të e hejdis, që ju kur të veni në gjami, ju me pas ku mu falë. E ju me njërët me thonë, hëgjë, hajde ma shpejtë se u mërdhënëm. Smuj me mojt avdesin. Ja, nuk ka këtu smuj me mojt avdesin. Këtu ki ujtë në zetë, këtu ki me pas ujtë gjithë, 24 orë. Këtu ki me pas në zetë namën të Zotit, ati i kofë shumë falë. Allah në një muftë. Mirë po centat e juj, jenë ata cilët e kanë nisë. Centat e juj jenë ata që i kanë provoku edhe ato euro tjera, edhe ata dolar të tjerë. Po centat e juj. Që ata centat mos me pas bo rak, nuk i kishin provoku në dërgjegjen e vlezërëve tonë, për më në animu, tu fillu prej USA, ka njeri prej USA, Amerika, ka që dhe në ka animu. Në Gjermanie, në Francë, në Anglije, ka vlozën të prej Zvicre, ka për tyre që nuk i nja, i pasha Allah nuk i nja, që ma ka folë shpirtin, nuk i nja. Pse? Ata kanë po që na po mundohemi, mirë po dhe na mos bomi kej duar shtrëngu me thonë që se zakonisht njeri ka mundësim, hajtë se këta vlozni tënë, djemë tënë, vine na një mujnë. Kja nisum na, kur na tja nisum, atër Allahu Dhul Gjelal i qënë edhe ta. Qërë pa lejnë Allah të zbotë kur gju. Vallahi kur gju nuk botë. Vallahi, tallahi, pa lejnë Allah nuk botë kur gju. Që ka shkru Zoti, kena me kryu dhe këtë kupull, kena me hik, e kena me ndreq, e kena me rregullu, se kjo gjami me këtë gjemot, bashkë me këtë hëgjë, për 5 gjamia në teritor të Mitrovicës, minimumi, jena bo sebeb. Edhe gjamia e modhe me 2 minore që është. Kena posa fotin optimal, 2012 me hjek për 10 dit, na me stafin teknik. Ku e femija, këtu e Petriti, e pajtimi, plët lozën tënë, e kena hjek e Faruku, edhe kena zavendësu, e kena po terenin, edhe kanë ardhë vlozni tënë për i Bajram Pasha shqiptarin ata, për Turqije. Edhe sot e kanë marru sot e gjamia më mirën në rajonin, jo vesh në Kosovë, po në rajon këtë balkonit në Mitrovicë, me 2 minare. Po gjemoti Shqipurit to e ka bon. Po vallahin, billahin, do të me shkru dikush këtë punë. Tani masanej, a e dini vllazni që gjami, qëfar fushotet të deradikalizmit ka ndodhë? Se ka postu fursat erta për mi bon gjemotin tënë radikale dhe ekstrema. Por na bashkë me gjemotin, me pleqet ri, ju kemi dalë bolë, ka orë këtu njeri, edhe i kemi pajtu me bobë dhe vetë, pasha Zotin me bobë dhe vetë që të i kom pajtu. Wallahi ladhim. Ka njeri, më burë gëru, e me vjerri, e me krejt kune ti që tu kanë orë, që tu notin i kena pajtu. Për jirtë Allah, disa pletë gjemot e din, se ju në kom prezent, e kemi largu për rrugës të keqe, për drëge, për hajnije,
Besa dhe pe ekstremave të ndryshëm. Veç ata që s'na kanë ngu e kanë morë vetën qof. E posin vetën qof, s'na kanë ngu. Vëlloj qaj që më kanë ngu, kam rast. Jetojnë një vend Evropë, që për herëpor për kalzej. Që kjo interneti o dreq. Sa ko hajrë, këtu ko shërë dhe ma shumë shërë. Ja kish mu shmenën djallit të ri. Dikush, ku e dikush është ai? Me lanë prindrit e me shku me luftu në Siri. Edhe i thët baba i vetë ati djallit, baba prejke ai, kur erdha i farë djalli, i madh, i zët, i kreshnik, vëlloj si po bret para ti, a i madh 2 metra, a i madh një vëgël. Kejt tha qufar, tha i një. Qufar? Qysh mëre qufar, na bëjna shahadet, na falëm. Qysh mëre po më thu qafer mu? Qysh mëre po i thu babës, qufar? Qysh mëre i thu nonës, qufar? A ki të rumëre? Valloj, të i full, janë hisi djali me kojt. E ju këthy babës vet, e ju këthy familjes vet, sët është të punu në Evropë, edhe baba i tim thretë më falenderohet. Edhe pse ka këtu opinionistat ndryshëm që i bojnë arget dreqit, që atë punë të tyne në ngjesin neve. Mirë për vërteta është e pastër, si luti. S'ka njeri që fletë më direkt, edhe që fletë pa rëtla, pa dërza, se na o gjëllartë. Krejt ku dushë më bëtë, flasin veç që të një vend, 2 me 2, 3 me 2 ku njët. Në le, 450 metra në 4 orë i ka gjamia Shqipolit, po edhe 10.000 banër Shqipolit e nin ligjerimin edhe dersin tënë. Malë të përlonta. Kërkush nuk u dzë me një vetën keq. Edhe ai që zvjen gjami, ai është pjesë e xhamatit e. Edhe ai është të folë me mu. Pa i folet zemna, se s'mundet mi folë trupi pa e nisë mi folë menja. Krejt me të ty një ka nisë mu folë. Veç kur ti shef kanë morë në gjami në emrin e Allahut, dhul gjelal. Na nuk dojna mu izolu. As nuk e kena në plan vllazëni për i popullit të mu distancu, sepse armisht e këti populli si që në slavë, ata munohen në vazhdimësinjeve me na prish me zveti. Edhe me na vënu nërkomza e me na luftu. Se lufta nuk është me morë kaloshën e me ti hi brrrr, kanë të mund është me vra. Aja lufta me e thjeshta, ma budalakia e madhe mund shme qaj është. Me i po lufta me e rrezikshme sët është trunin e fëmijëve tënë me shpërla. Trunin e fëmijëve tënë me shpërla. Me i fut këtu ide, cilat ide me të bo shpia ujk. Këtu njerë plesë kanë thonë, me të bo shpia ujk. Atje vllazni e këshosha në Palestinë, një emision ashta keni po dhe jo. Shumë interesant. 10 herë shpinja këshin rëzu me bulldozer. 10 herë. U që i ke me qërpiq e marike, apet. E marike me qërpiq. Edhe ato në pyjtje me thonë, ku jënë mërë shqiptartë? Ku jënë shqiptartë i lëqojnë shpia të mira i kene për bët, e mërën botin në sy. Ati shpinja rëzojnë 10 herë, qëhet me qërpiq, edhe nën tytën e automatikut, edhe nuk e lëqën vatonën e vetë. Ta shkush po është ma vatan li. Ja, vllazni, do të pak vetën autokritik pak, mos të teprojmë, sa Allahu nuk i dënë ata që teprojnë. Zotë i rujt, qofshit faqebar, falimdej shumë vëmendje, Allahu ju gëzoft. Vllazni, këtë Kosovën sot në përgjamia tona, kena me qitë postoqin, është me urdhën të Bashkisë Islame, për një xhamatli, unë emnin e di kush është, po për shkak me rujt dinitetin e ti, e kemi vendos, është gjendje kritike të jetës, është në Stamboll atje, për i kushton te për shtrajt operacioni, këtë Kosovën, me urdhën e kemi qarkurën këtu që në ka ardhë, që kena urën tonë që lidhëmi në përmjet urdhënave nivel këtë imam, 1.000 imam që i ka Kosova, e kemi vendos për hatër të Zotit me janis edhe minimu ati djali, ati gjemati tonë. Ajo është gjemati jonë, ajo mundet me konë vllai jonë, ajo mundet me konë babi jonë, ajo mundet me konë djali axhës tonë, nuk ka më rëndësi kush është, më rëndësi është shqiptar, besimtar, gjendja ti është shumë kritike, ka nevojë për ndihmën tonë. Prandaj ai që e shet arsyeshme, jo me dy mene, jo asi me thonë lëth. Ja, asi që në hakikat, i kanë mundësit, e në animojnë. Edhe ata të cilët nuk janë, për në anin, le të vinë, vllazni, le të i binë, qofshin edhe 5 cent, qofshin edhe 50 cent, se është se vapi madhë, me një mu dikojnë, ti dikujt, zotit ty. Mësa arra këto, ti dikujt, zotit ty. Allah isha Allah pranën, e falimderit shumë. Thërartan e zonin, e falimderit në vëmendje.
Mm-hmm.